Me ngrohjen e motit, në rrugët e rajonit Tetov-Gostivar, ndër të tjera është rritur dukshëm numri i ciklistëve dhe motociklistëve që marrin pjesë në komunikacion. Me këtë rast, policia e Tetovës apelon tek ciklistët që të lëvizin siç duhet, gjithësisht në skajin e djathtë në rrugë, njëri pas tjetrit dhe jo pranë njëri tjetrit. Ata gjithashtu këshillohen të jenë të ndriçuar siç duhet në mbrëmje dhe të shmangin rrugët e errta. Ti kushtojnë vëmendje shenjave dhe veprimeve kur kthehen majtas ose gjathtas. Duhet të zbresin nga bicikleta, të kalojnë rrugët në vend kalime të shënuara dhe më shumë. Në të kundërtën, ciklistët do të përballen me sankcione ligjore, përkatësisht për ta do të përpilohen para shtresa përkatëse, ndërsa varësisht nga lloji i kundërvajtjes, në pajtim me ligjin për sigurinë në komunikacionin rrugor, janë paraparë dhe gjoba prej 20 deri 50 euro në kundërvlerë të denarit. Vitin e kaluar në rajonin e Tetovës janë regjistruar gjithsej 22 aksidente trafiku, në të cilat janë përfshirë drejt për drejt dhe 74 motociklist. Nga aty këshillohet vigjilencë maksimale për motociklistët, por dhe regjistrimi në kohë të motocikletave, përdorimin e mjeteve mbrojtëse dhe patent shoferin.